Po flas pak vite më vonë, shumë pak vite më vonë, Gramozi nuk ishte më Gramoz në PD. Ishte Pashko, pra ishte një armik me mbiemër të regjimit komunist, një emër i ndaluar për të përmendur se Lindi. Nemesis. Ëh? Armiku Nemesis. Nemesis. Dhe ju si kunatit jeni, ndjet këtë se ju ndërkohë vazhduat. Se dhe kjo është një pyetje tjetër. Gramozi i ikur ju ndenjet. Pse? Raporti me Gramozin që së pari kene qenë miq, shok, kishim një botë të njëjtë, natyrat ndryshme, karakterit ndryshme, pa dyshim. Raporti si kunat, mua më shumë më shilte dizavantaj, se sa vantaj. Po duhet a keni ndjerë dhe këtë pesh. E përdornin, duke e thënë që jo po kunati, kur zgjenin do të argument tjetër, është kunati. Kjo dhe sa ishe Gramozin për da. Se mos me largimin e Gramozin, do se unë atëre isha minister, i financeve, i ekonomis, kishin nga poset më të dëshira dhe më të rëndësishme. Në vise. Për më tepër, në PD fillon një radikalizim graduar, shtrojt gjithmonë më shumë antarësia edhe në eshelonin qeverisës të PD-së brënda e ishtë për ndjekurve, e ishtë për narve, elementve të ndryshme të cilët për të gjetur tani në këtë revolucion të fituar jo shumë pa kohë më parë, vëndin e tyre, pa dyshim, që duhet zbatë zë skena nga disa tjerë që ishën para. Dhe shumë nga këta element liberal që i përmëndet dhe intelektual, filluan sigmatizoheshin si komunist, sepse kishin pasur punë. Në kodë komunizmi dhe kishin që ndikush. Profesor ndërruar, mjek ndërruar, artist ndërruar, e kështë më ratë. Dhe paradoks ishte që pikish Gramoz Pashko propozon në terapin shok, pra ishte më radikal se gjithë tjerë. Terapin shok Shqipëria s'pa të jasira. Gramozi e përdori, pa Shqipëria e kishe pësuar shokun, sa s'kishe nevoj t'i bëje më shokun. Terapi, po. Shqipëria do të terapin e ringritjes. A i ke i luksi Vaclav Klausit për Qekoslovakin që dhe ditin që bërë revolucionin, bilancin, bugjetin e kishe pozitiv. Jo për Shqipërin që zdi e ku që. Kështu që filloj këlloj mlefi që më shumë qifej me antikomunizmin, sa antikomunizmin nuk po e gjerin më në rrugë, nuk po e gjerin më ke ishë pushetarët, pa antikomunizmin po e gjerin ke pëdoja. Kanë gudzuar edhe Berishës si ja përmëndin që ka qenë sekretarë partije, e tjere tjere. Pra ishë një, filloj të ravizoj konkurenca brënda për pushtetin dhe brënda kse forcet madhe. Gjera që ndodhin politika e tilësh, mos e idealizojmë. E tilësh. Kujtoj a zemi që më thoshte mua gjithmonë ka 3 PD. Ka një PD në qeveri, një PD në parlament, edhe një PD të Selia. E të Selia. Po, a zemi mund këtë kapur vërtet disa nuansa që eksistojnë. Për shumë, në grupi parlamentar... Sepse pushtetje pastari ishe pushtetje, për ndarë pushtetje në ekzekutiva. Po, grupi parlamentar... Ka që në grupi parlamentar me i forë që mund të kërë pasin e PD-ja, vetë nga origina e tyre karakterës. Ata e që njërës këshin kryu PD-t, këshin pasur dhumë psikologike shumë më të madhe se sa ne më tjera. Njëte që u shpalë PD-ja, dhe po të kalonim në rrugë, njërës dhe menin ka. Së këtëzot e kush nga prajtë. Në përmet, në Gjirokastrë, në Tropoj, në Burel, i kërcënonin, i vullnetarët e Enverit, i kërcënonin dhe i masakronin. Pra vinin me këtë vetbindje të rolit që kishin pas, fërkurajës që kishin pas. E dyta, erdhën si element që besuan këtë demokracia dhe besuan që fjallë e tyre ka për jullë i pesa jo e lideri. Lideri në respektojnë, për fjallë e ime duhet thënë, e tjerë. Pra që një grupë parlamentar gërgja i forë. Qeveria në fundë-fundit e qeveri. Ka disiplinimi në qeverisës, që trupë qeverisës, ma në përgjësi, individuale, kolektive për bërë ato punë, dhe zhytet a shumë në morinë, si do mos në ato moment, e problematikave të jashtëzakonshme, sa nuk ka luksi të bëjt debate në biseksin e ëngjive. Në thëmë. Se Lia, sigurisht,
që në katën, më ndirë kësë Elia mund të temi dhe nga... Edhe me katën. Dhe nga katën, dhe ti që njef, katën i parë kështë tjetër mentalitet nga katën. Që ishte PD-ja Tiranës, PD-ja Radikale. Që kjo elementi që po vinde më radikale tjetër. Kalakula, baleta e tjetër. Me gjitha të, do shkojmë pak publicitet, do flasim pak. Ju keni qënë autori i atyre ndryshimeve kushtetuse që realizuan Partinë Demokratike si një alternativë besueshme. Por befa se erdhi provimi i 94-s, referendumi për një kushtetutë tjetër. Një provim që PD-ja nuk e mori. Arsyet, më njëherë pas publicitetit.